Gjykata e emigracionit në Romë e ka konsideruar të padrejtë mënyrën e vendosjes së 12 klandestinëve në kampin e Gjadrit në Lezhë. Trupa shprehur se prej ardhi atyre ka qenë në vende të pasigurta, ndaj edhe mënyra e aplikimit dhe qëndrimit në pritje për azil nuk mund t'i përkas marrëveshjes së firmosur mes dy vendeve. Shkak është bërë vendi nga ku janë nisur që nga Bangladeshi dhe Egjipti. Duke qenë se nuk konsiderohen vende të sigurta, trajtimi kërkesave të tyre nuk mund t'i përkas procedurës së shpejtë, madje edhe kontrolli dhe aplikimi tyre, me të drejtë edhe për apelim, do të duhet të bëhej në territorin italian dhe jo prej rojes kufitare. Kështu emigrantët do duhet të hipin sërish anijes për të kthyer në Itali, në portin ku qeveria italiane vendos t'i lërë që të zbarkojnë. Më pas, ata do të kenë 14 ditë nga dita e premte për të apeluar kundër refuzimit të kërkesës së tyre për azil, tek të njëjtë gjyqtarë të seksionit të emigracionit, të cilët do ta vlerësojnë atë rast pas rasti. Gjykata e Romës mori vendimin 3 ditë nga zbritja e tyre në Shëngjin, ku paraqitën kërkesën për azil. Dalimi i tyre u bë në ded dhe u transportuan përmes anijes libra. Nga 16 klandestin, 4 u kthyen menjëherë për shkak të moshës minorene dhe problemeve shëndetësore.